Rreth 30.000 persona morën pjesë në një tubim në Kopenhagen që u mbajt për të nderuar viktimat nga dy sulme të ndara në kryeqytetin danez. Kryeministra e Danimarkës Helle Thorning-Schmidt, e cila po i prindte turmës që është mbledhur gjatë së hënës, tha se ndjenja e fortë e komunitetit në Danimarkë tek kalon kërcënimet që vijnë nga ata që duan të na dëmtojnë. Gjatë sulmeve në fundjavë, një person i armatosur vrau një burr 37 vjeçar hebre jashtë një sinagoge, ndërsa gjatë një debati mbi lirinë e shprehjes është vrarë një regjisor i cili po merrte pjesë aty. Dy burra të dyshuar për ndihmë ndaj sulmuesit janë burgosur dhe ndaj tyre është caktuar masa e paraburgimit në kohë zgjate prej 10 ditësh. Autoritetet daneze e dinë se kush është sulmuesi, por dy personat akuzohen se e kanë strehuar atë dhe të njëjtin e kanë furnizuar me armë.